të trembin. Po ky është një mision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Sot nuk është e hënë dhe jemi pikërisht në atë javën post-koitus, ku patëm një penetrim të dhimbshëm nga ana e Europës. BE-ja përfundimisht duket sikur na, jo vetëm në la jashtë, nuk është puna vetëm që futen Ukrainën edhe Moldavinë, sepse nuk besoj se ato do arrinë ndonjëherë të futen sa të jemi ne gjallë në BE. Meqenëse janë vende po aq të degraduara sa dhe neve, po se çpatëm një shpresë të vogël që do na hapin sa ato negociatat, do filloj pak të rrjedhi investimi europian, do jemi çik në tutelë më të madhe europiane, diçka mund të rregullohet. Por me sa duket jemi komplet jashtë vëmendjes. Dhe siç po thoja, gjatë ana komike gjithgjë ishte një plan i kamerave ku kryeministri shqiptar duke sikur i fliste Macronit dhe Macroni duke sikur e injoronte. Kështu që ne shpikëm 10 mënyra se si mund ta injorosh kryeministrin e Shqipërisë në takime diplomatike. E para është nxjerrësh telefonin dhe ti tregosh një meme të Putinit nudo. Dhe pastaj ti lësh telefonin në dorë dhe të shtukesh. Tjetra, t'ja bësh me dorë njeriu të padukshëm në fund të korridorit, dhe ti thuash, "M'fal se do takoj atë." Edhe madje mund t'i bësh dhe një emër këtij njeriu të padukshëm, mund ta quash për shkak të unë. La Fontaine. Do takoj pak La Fontaine-in. Mund buzqeshësh, mund tundësh kokën dhe gjithkohës që kryeministri i Shqipërisë flet, ti të sjellësh në mendje partin e shfrenuar, për shkak të keqë në Kan dy javë më parë. Mënyra tjetër, ti thuash, "E bëm të muhabet me stomak plot." Dhe të ratisesh nga godina me helikopterin më të parë. Mënyra tjetër për të injoruar kryeministrin e Shqipërisë në takime diplomatike. Kiqu sigurie i zën, duke pasuruar njollën e padukshme të mënga këmishës. Madje po duash njollës padukshme, mund t'i vësh dhe emrin La Fontaine. Mund t'u ndesh kokën duke thënë gjithkohon po jo dhe bukur, por dhe mund t'i flasësh bullgarisht, që është një nga mënyrat më të mira për të injoruar kryeministrin, sepse aq më tepër që kryeministri shqiptar preferon të flasë vetëm në këto gjuhë të mëdha të Europës dhe injoron gjuhët e vogla të Europës, sepse vetë është një staturë e lartë. Mund të mbash me vete një box me Bluetooth dhe të luash Iron Maiden sa herë që pikas ramën dhe të jesh i sigurt që çfarë do të gjej që thotë nuk do arrit të penetrojë tek ty. Por mund punësosh dhe një bodyguard të ngjashëm me presidentin Meta, të cilit, pra bodyguardit, ti thuash vazhdimisht në vesh urdhra fiktiv sa shef që të afrohet kryeministri i Shqipërisë. Një mënyrë tjetër për të injoruar kryeministrin shqiptar në takime diplomatike është të hiqesh sikur i lexon dorën Vučićit në momentin që kryeministri shqiptar të afrohet. Dhe mënyra më e mirë për të larguar kryeministrin shqiptar dhe për t'u shmangur atij në takime diplomatike është që kur të jap dorën ti pyesësh, "How are you, Mr. Albin Kurti?" Kjo kam dëgjuar që e rënqet komplet. Ikë 10 arsyet, 10 mënyrat për të injoruar kryeministrin e Shqipërisë në takime të nivelit të lartë europian dhe botror. Rikthehemi tek muzika. Ky grupi që do t'ju lëshoj tani është një nga grupet më të jashtëzakonshme që kam dëgjuar kohët e fundit. Është pak shumë i famshëm, unë vetë jam njohur më të relativisht vonë. Është grup mongolez, nga Mongolia. Po në qoftë se Mongolia është një vend i vogël sa neve, ku duhet se çka një 4, 5, 6 milion jo më shumë banor. Dhe ky videoklipi që është pra është një muzikë rock, ka 100 milion klikime, diçka do të thotë për këtë lloj muzike. Dhe mbi gjitha, ky grupi që quhet The Who, kënga quhet Juve Juve Ju, dhe duket sikur teksti është një tekst i poetit të madh shqiptar, si ka i Agron Doçi, Agim Doçi, si ka i. Po, duket sikur këtë Juve Juve Ju e ka shkruar pikërisht Agim Doçi. Po kënga vet, pra vokali i artistit është një aktor vokal me zë të ngjirur, siç bën një gjë kështu me trashë zëri DJ Wiz, është e mrekullueshme. Do ta dëgjosh tani. The Who. Për herë të parë ndoshta në Top Albania Radio dhe në gjithë hapësirën muzikore shqiptare. Juve Juve Ju. Sot nuk është e hënë.